Zoti Hoxha, jemi mbrëma. Përshëndetje, zoti Hoxha. Mi mbrëma. Të kthemi pak kujtimeve të 14 viteve më parë në një rol kryesor për një shtet pavarur që sot kemi edhe Kosovën. Si ishin ato ditë për ju dhe t'i sillim edhe në vëmendjen e të rishikuesve? Nuk e dëgjoj shumë mirë, mund ta përsërit pyetjen edhe një herë? Kujtimet e 14 viteve më parë që lidhen pikërisht me datën e shpalljes së Kosovës shteti pavarur, zoti Hoxhaj. Për jetimet në ato kohë. Ka qenë një ditë natyrisht e madhe për çdo shqiptar dhe për shqiptarët e Kosovës, ndërsa për ne të cilët kemi qenë të kyçur edhe në procesin e negociata me Vjenë, ka qenë një ngjarje sa emocionale, paqe dhe një ngjarje madhe politike, dhe jo vetëm këtë djesi se ka pas me 7 shkurt të vitit 2008, po kam edhe sot, sa herë është përjetuar i pavarësisë së Kosovës, është një ndjenjë e triumfit dhe një ndjenjë e mbylljes së historisë. Zoti Hoxhaj, cila është rëndësia e madhe që ka Kosova e pavarur jo vetëm për Kosovën, për banorët e saj, po për gjithë shqiptarinë? Pas pavarësisë së Shqipërisë në fillim të shekullit 20, mendoj që pavarësia e Kosovës në fillim të shekullit 21, patyshim që është arritje më e madhe shqiptarëve. Dhe është përmirësim i historisë, është një avancim më i madh politik ishte gjysmës së kombit shqiptar, dhe përmes pavarësisë do të thotë u rikthy një drejtësi e vjetër e cila kishte munguar tek shqiptarët pothuajse për 100 vjet të fundit dhe është mbi gjitha përfaqësimi më i lartë të idesë së lirisë për cilën shqiptarët e Kosovës, po dhe shqiptarët e Jugosllavisë kanë bërë përpjekje kudo në mënyrë më të mirë të mundshme që të arrijnë në gjithë të tilë dhe në kohën që ne jetojmë është arritje më e madhe e shekullit tonë. A ka disa gjëra që mund të ishin bërë më mirë politikisht në këndvështrimin tuaj, zoti Hoxhaj, dhe çfarë është bërë keq në rastin e kundër? Natyrisht që kanë mund të gjatë këtyre viteve të fundit që mund të bëjmë më shumë. Ke mund të punojmë edhe më mirë, ke mund të edhe disa prej gjërave t'i arrinin një kohë të caktuar, por unë mendoj që ajo se çfarë ka bërë elita politike në këto 14 vite të fundit është një arritje e madhe për shqiptarët e Kosovës, dhe tash të utje gjëja më e rëndësishme është se si ta përmbytyjmë shtetësinë tonë, dhe kjo mund të ndodhë vetëm përmes anëtarësimit të Kosovës në KB, e cila mbetet prej sfidave më të mëdha që ka vendi. Mirë, zoti Hoxhaj, procesi i njohjes nga shtetet të ndryshme në Kombet e Bashkuara, pse ka ngecur? Ka një lloj mosnjohje dhe një mos rritje të numrit të njohjeve, sidomos gjatë këtyre viteve të fundit. Është problem i diplomacisë kosovare apo është problem dhe tregon një lloj force të diplomacisë serbe dhe ruse e cila e ka mbështetur gjithkohës? Unë mendoj që mbi të gjitha i referohet pavarësisë dy qeverive të fundit, të cilat do duhet të keshin një agent të qartë se ku mund të merë njohje. Jam i sigurt që nëse Republika Kosovës e ka një qartësi strategjike dhe bën punë konkrete në teren, do t'ishtë në gjendë dhe sot të merë njohje kudo në botë. Por kjo kërkon sa një mendim strategjik, po aqë dhe veprime konkrete. Natyrisht, Serbia, Rusia, kundërshtarët e Kosovës bën përpjekje që ta bllokojnë një proces të tillë, por Republika Kosovës si shtet i ri me vullnet dhe me vendosmëri të madhe duhet të shtyrë shumë procese përpara dhe mesin e tyre edhe njëjën e Kosovës, po antarësimin e Kosovës në organizatat të shumta. Por aktualisht ne kemi një qeveri e cila në fakt nuk ushtron politikë të jashtme, meqë për zonin Osmani si presidente dhe për zonin Kurti si kryeministër, politika jashtme nuk përfaqëson kurrë prioritetet e lartë. Në 14 vite pavarësi të Kosovës, zoti Hoxhaj, sa e ka ndjerë ky shtet dhe si aq më tepër ndihmën, mbështetjen dhe përkrahjen e ndërkombëtarëve, një pjesë e madhe të cilëve kanë luftuar që Kosova të ishte realisht e pavarur?
Kosova më tutje ka një mbështetje të mirëfillt të partnerëve tanë perëndimor, dhe pa Amerikanët dhe pa Europianët, por natyrisht edhe mbështetje të shtetit shqiptar, nuk besoj që ne do të ishim gjendje që ta ndryshojmë partën e Ballkanit për te vullnetit dhe sakrificës që ka bërë qytetar të Kosovës, por ajo se çfarë e ka përcjell Kosovën prej fillimit dhe në ditë sotshme është që në këshillin e sigurimit të OKB-s ka pas vendet e cilat e kanë bllokuar antarësimin e Kosovës në OKB dhe marrin një njohje univerzale dhe kjo e cila është përfas si problem para 14 vitësh, duket që edhe sot e kësaj dite ka një ndikim shumë të madh. Por qëndrimi i partnerëve tanë është ai i cili ka qenë. Mirë, duhet të pyes pak zoti Hoxhaj në lidhje me një iniciativë e cila ka marrë edhe dy ditë më parë një mbështetje nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, Ballkanin e hapur. A besoni se ndoshta të qenurit pjesë edhe të Kosovës mund ta lehtësojë sadopak procesin e njohjes me Serbinë apo është diçka që është pak e vështirë? Cili është qëndrimi juaj në lidhje me këtë iniciativë që ka zotin Rama promotor, por gjithashtu dhe presidentin e Serbisë dhe ish-kryeministrin e Maqedonisë së Veriut? Unë para shumë vite që kam qenë në pozita të qeverisë, kam bërë një shëndrim që Ballkani i hapur nuk është asgjë tjetër veç se një proces i cili mund ta izolojë Kosovën. Natyrisht në atë kohë nuk është përdorur një term i tillë, më shumë ka qenë një njohur si mini Schengen apo si një zonë përbashkët banore. Por ne duhet ta kuptojmë që jetojmë në një realitet të ri, dhe realiteti i ri i cili është në Ballkan është që përbashkimi evropian një herë për një herë politika e zhgjerimit pothuajse ka stagnuar, nuk mund pritet që mund ketë në një hap të madh të zhgjerimit, dhe në situatat të tilla të status quo, ata të cilët kanë pozita vendimtarëse në qeveri duhet mendojnë politikë të hapave të veçme, të hapave të ndërmjet, dhe unë kështu e shoh si të rëndësishme qasjen e kryeministit Rama në raport me Ballkanin e hapur. Në Prishtinë ka një këtë shkuptim, ne që mendohet që Ballkani i hapur mund të izolon Kosovën apo mund të minon shtetësinë e Kosovës, por mendoj që qeveria e Kosovës do duhet të fleste me kryeministin Rama në mënyrë të qartë dhe të mirë fillë se çfarë mund të bëhet që të ketë një koordinim. Për t'ju referuar edhe njëherë historisë 14 vjeçare të pavarësisë të Kosovës, shumë prej atyre figurave, kontributorë, ta themi kështu që sollën lirinë dhe pavarësinë në këtë shtet, tashmë përballen me procese gjyqësore, madje edhe prekohësh, zoti Hoxhaj. Si e shikoni perspektivën e të ardhmes së këtyre proceseve dhe çfarë priste në mbylljet e tyre? Mendoj se mbajtja e presidentit Thaçi, e kryetarit Veseli, të zotit Krasniqi, të zotit Selimi, edhe të gjithë luftëtarëve të UÇK-s në gjykatën e Hagës, është një proces i padrejt, është një proces i cili ka godit Kosovën, dhe është një përpjekje për ta rishkru historinë e Kosovës. Ne jemi të vetëdijshëm që askush nuk mund ta shkruan dhe rishkruan historinë e Kosovës, me që ajo shkruar një herë gjatë luftës në Kosovë në vitet 98-99, dhe jemi të sigurt që zoti Thaçi dhe shumë shokët e tjerë të cilët në mënyrë të padrejtë qëndrojnë pranë kësaj gjykatës do të triumfojnë dhe do të kthehen fitimtar përsëri në Kosovë. Është absurde që ata të mbahen pranë kësaj gjykatës, kur ne dimë që Serbia është ajo e cila ka ushtruar vetëdijshëm qëllimshëm gjelësinë mbi qytetarët e Kosovës. Është në këtë lidhje live në me Skype me ne në studio. Po, Zikeria Mimbrëma. Si u kremtua sot 14 vjetori i Kosovës si shteti pavarur? Po, tani është bërë shtu tradicionale dhe kjo ceremonia e ngritjes së flamurit e cila dhe filloi ose hapi të gjitha aktivitetet shtetërore dhe të prej orës 8 të mëngjesit kishim kështu ngritjen e flamurit në mënyrë ceremoniale prej presidentes së vendit, parlamentarit dhe kryeministrit Albin Kurti. Pastaj këto homazhe tek kompleksi memorial në Prekaz, familjen e dënimit familjes Jashari, vani i ish presidentit
Kosova, veprimtarit Radim Demaci, këto ishin pak a shumë ato pjesa ceremoniale, por kësa e rande pas 2 vjet pauzë kishin parakalimin e forcave të sigurisë e Kosovës dhe pas atyre forcave elitit të policisë e Kosovës në sheshe kryesore të qytetit, të cilë parakaluar në përbal komandantës supreme të Kosovës nacionale, cila në të vendet me automati zëmërshë dhe komandantës supreme. Pra ishte pak a shumë kjo pjesa ceremoniale e krendimit në pavarësimës të 14-jetorit në pavarësimës të Kosovës, e që e shëlluar nga aktivitetit në për komunat ndryshme të Kosovës, por ajo që ka mirë, Zekiria, ndoshta do duhet të afrohesh pak me ato parlantin, sepse nuk të dëgjojmë shumë mirë. Është pak të dashë, për shkak se dhe një ambienti ku jam, ka pak po. Ti ndodhesh ende në punë, apo jo? Ju kërkoj të dijes për të jam në ambient pune, pra. Në redaksi. Pra, përdoj ato që në këtë 14 vjetor, pra edhe këtë vetë munguan, dhe të ata që shpallën pavarësin e Kosovës, ishë presidenti Taqi, kërë parlamentari Veseli, ishë kërë parlamentari tjetër, dhe Jakub Krasniqi, pra ishën, undje në farëtore mungesa e tyre. Pra, dhe kishim këto aktivitetit ceremoniale, pra pavarësisht të kësaj, pavarësia u kryptu ato e se në të qëta komunat e Kosovës, kemi pasu edhe raportime për pjesës veriore të Kosovës, ku qytetarët shqiptarë kanë organizuar nështë të prerët parë në format të ndryshme festimin e pavarësisë. Mirë, Zekiria, duhet pyes pak në lidhje me atë që si e gjen ky 14 vjetor pavarësinë e Kosovës, si e gjen shtetin e Kosovës. Ndërkohë që aktorët kryesor që shpallën pavarësinë tashmë shumica po përballen me akuza mjaft të rënda në gjykatën speciale. Është e vërtetë ajo çfarë thuani, do të nuk janë figurat kryesore të shpallës së pavarësisë së Kosovës nuk janë prezente. Do të ta madje akuzohen prej gjykatës speciale për krime lufte dhe është ndjerë mungesa e tyre, sidomos në Partinë Demokratike të Kosovës. Kem parë sot vizitën e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, Mimri Krasniqit, në familjet e ish presidentit Taqi, në familjet e ish kryetarit Veseli dhe Krasniqi. Kosova pra është pa figurat kyqe, është edhe një frymë tjetër politike në vend, pra është vetë vendosja në pushtet dhe ka gogja ndryshime nëse shonë për nga skena politike në vend. Pra kemi president e Vjosa Osmanë, në cilë edhe në fjarimin e saj nuk është se fjarimi kërësor të pavarësis nuk është se përmendi figurën e presidentit Thaqi ose Veseli, po me qëtatë nuk e mohon në kontributin e ushtrisë kryetare të Kosovës për krejt në asaj sakrificës për shpallin e pavarësisë e Kosovës. Patë kësështë kjo 14 vjetor nuk është në ato pritjet e përgjithshme të qytetarëve të Kosovës. Qytetarët e Kosovës tani përballen me një krizë të jashtëzakonshme të çmimeve, përballen me këtë të lashën e ende të pandemisë që cilën mbretëron kursin në gjitha vendet, përballen me nivel të lartë të papunësisë. Mirë. Zekiria, kemi një problem me audion, nuk të dëgjojmë shumë mirë në studio. Ndoshta do ta provojmë dhe një herë mbas e rregullojmë apo do vazhdojmë me informacione të tjera. Bëjmë një tentativë, po mund ta provosh dhe një herë Zekiria mbas e rregullon? Po shpresoj që është ata. Po, përpiqemi të presim vetëm pak sekonda sa të rregulloj pak edhe audio kolegut Shabani. Ishte një ditë e rëndësishme kjo, duhet theksuar Megi për Kosovën, pasi janë 14 vite nga shpallja e pavarësisë dhe është një ditë në të cilën kremtohet solemnisht në Kosovë, por, si që tha edhe kolegu Shabani, ata që janë dhe aktorë kryesor që shpallën pavarësinë e Kosovës, shumica janë tërhequr, kanë dalë në pension, por ka dhe një pjesë tjetër të cilët po përballen me akuza mjaft të rënda në gjykatën speciale, akuza për vrasje, sidomos zoti Thaqi, zoti Kadri Veseli, por edhe zoti Jakub Krasniqi. Dhe po të shikosh edhe pamjet që vinë nga viti 2008, nga 17 shkurti i viti 2008,
shikoni që janë këta tre persona kryesor, bashkë me presidentin Fatmir Sediu, i cili ka dalë në pension, të cilët kanë firmosur dhe kanë deklaruar pavarësinë në Kuvendin e Shqipërisë në vitin 2008, por me sa duket edhe për shkak të atyre akuzave mjaft të forta që vinë nga gjykata speciale, ata po përballen me drejtsinë dhe ne shpresojmë shumë që ata të dalin të pafajshëm. Zekiria, ne jemi sërish së bashku, shpresojmë shumë që timi më të qartë në këto momente që flasim bashkë dhe komunikojmë. Unë ju kërkoj ndjes për pamundësinë kështu të rregullojmë gjatë me kufje për shkak të... Tani jemi në rregull. Po, po shpresoj që jemi më mirë të gjohemi. Pra, po thoja që këj 14 vjetore gjenë Kosovën ju në ato pritëshmërit e qytetarëve në është ta para shpallës e pavarësis, po fatkeqësisht do të përballë qytetarët përballen me një rritje të jashtëzakonshme të çmimeve të konsumit në përgjithësi, përballen me një nivel të lartë të korrupsionit, përballen me papunësi të lartë dhe gjitha këto e zbehin në një farë forme atë hijeshinë, nëse i themi të pavarësisë. Po megjithatë është kremtuar, do të është fest. Zekira, dua të pyes pak, ti e përmendë me të drejtë, ka një rritje çmimesh. Si është në përqindje krahasuar me një vit më parë, sepse është një problem edhe në Shqipëri, por ndoshta jo kaq akut sa ndodhet në Kosovë. Në Kosovë inflacioni ka shkuar mbi 7% në shifra zyrtare, megjithatë ende nuk janë dalë statistikat e fundit të muajit shkurt ku pritet të kemi një rritje edhe më të madhe. Por Kosova dhe ashtu ishte edhe paragoditjes e krizës i përballej me një telashe të madhe, qoftë të pamundësisë qytetarëve të përballonin shpenzimet e aty për atyshme, edhe kriza e pandemisë krijoi këtë hendekun ose e thelloi edhe më shumë këtë hendek. Pra, qytetarët e Kosovës janë ata që kanë pagën më të ulët minimale në nivel të rajonit, pra kemi dy kategori, 135 euro për mosh, për ata të mosh 35 vjeqare dhe 170 euro për ata mbi 35 vjet, pra me një pak të tjilë minimale është të vështire përbalueshme gjithë kjo situate rritjes e shmimeve, duke filluar nga buka deri tek nafta. Ndërko, Zekirian, lufta kundër korupcionit në nivellet politike për edhet administratës mbetet qëllim në vetvete në fakt të një shteti në bërje që ka një rrugtim të gjatë për vite. Si ka rezultuar për 14 vite këj proces? Realisht pritjet kanë qenë shumë më të mëdha dhe të bajmë mend ato pritjet e qytetarëve para shpallës së pavarësisë se me bërjen në shtet Kosova do të lulëzoj, Kosova do të ketë rritje ekonomike, të korruptuarit do të shkojnë në burg, drejtësia do të triumfojë në raste që ndoshta para shpallës së pavarësisë i liheshin ulmikut dhe Kombeve të Bashkuara, të cilat nuk është se kishin besimin e madh tek qytetarët. Pra, kanë qenë shumë pritje më të mëdha, por kur shohim tani 14 vite pas, nuk është se ka ndryshuar shumë për të mirë kjo situatë. Kosova vazhdon të ketë nivel të lartë të korrupsionit, ndoshta edhe ajo shpresa e madhe e krijuar në zgjedhjet e fundit të 14 shkurit të vitit të kaluar, do të thotë kur vetëndosja fitoi me mbi 50% pikërisht me kauzën e luftimit të korrupsionit, krijimit të vendeve të reja të punës, zbatimin ose vënien e drejtësisë në vend, edhe kjo nuk është se brenda një viti arriti të realizoj pritshmëritë minimale të qytetarëve dhe e shohim që ndoshta kjo shpresa e vetme e mbetur ka filluar të venitet dhe kjo është një jo vetëm rrezik, por është ndoshta një frikë për të ardhmen se qytetarët të cilët ndoshta unë nga dalësua të ikin nga vendit, do të përshak se shini një fije drite në fond të tunelit, tani ka rrezik që përshak të gjithë saj situate të vazhdojnë të lënë Kosovën, edhe ashtu ne përshojmë se profesionistët vetëm se kanë filluar të shohin si alternativë Gjermaninë, do të flasim për mjekët dhe kuadrat. Një problem, ky është një problem ballkanik, e ka Shqipëria, por e kanë dhe Shtetet Bashkimit Evropian, po lexoja para pak ditësh një artikull e kishte edhe Rumania dhe Bullgaria, pra me sa duket është një treg i mirë për mjekët dhe infermierët në Gjermani. Zekiria, duhet bëjë një pyetje tjetër për ata që janë heronjtë e luftës, të cilët shpallën dhe pavarësinë në vitin 2008, janë ata persona që dhe po shikosh pamjet nga ajo ditë, janë në
krye të vendit, por shumica atyre po përballen me akuza shumë të rënda duhet theksuar për vrasje, madje për mbi 100 vrasje. Si po shkon ai proces i cili me sa duket nuk është dhe shumë mediatik? Po, është proces ende në fazën fillestare, është proces paksa edhe i mbyllur për media, për shkak se prokuroria ende nuk është se ka dalë me një, përveç akuzës së pjesëve të publikuar, dhe këtyre akuzave të ngritura ku ish presidenti, ish kryeparlamentarët dhe deputetët, po flasë për Recep Selimin me kohën kur u arrestua, ishte si në cilësinë e deputetit të kuvendit të Kosovës, një prej atyre celulave të para të organizatës krimtare të Kosovës, mbahen atje pa një sqarim të qartë, dhe të ka një akt akuzë që rëndon mbi ta, por nuk është se ka informacione prej për datën e fillimit të gjykimit të sakt, se ende do të kemi këtë shtyrjen e prokurorisë dhe gjykatës pra këtë luftën e mbrojtjes për filluar procesi, pra Kjo e bën ato, jo që e zbrej pavarësinë e Kosovës, por në një farë mënyre lë prezull shumë proceset të tjera, dërisa disa njerë që ishin kryesor, gjykohen për një diçka, në ndërkohë ka fillime shumë të mëdha në vend dhe nuk ka një verdikt përfundimtar për këtë çështje. Mirë Zekiria, të falenderojmë shumë për gjitha informacionet që përcollën në Studio Live dhe gëzuar dhe njëherë pavarësinë nga Studio Live dhe nga stafi i Report TV. Urime për pavarësinë. Gëzuar dhe juve dhe kërkoj ndjesë edhe një herë për audion që kishim të lashur. Faleminderit.